La, o mate, po kë niku pëse më latë ku, kë ku marrë vesh nga hoteli, unë më lale, ua, recepcionisti. O doktor! Po kë ku e... Po jam shumë keq, o doktor, më dimo. Do flënë hotel se nuk e duroj të të më gruan. Ue, ue, prit më le... Shumë mirë bën që se duroj, lale, nuk ke faj. S'ke faj. O doktor, po më bullizon më për pamje që kam. Ue, po shtra... O doktor, të bëj një pyetje me spec. Ma bëj më vla një pyetje me spec. E kam hundën si specun. Ti? Ja, farë. Si patate, fix, po si spec? O doktor, po sa më vete ta bëj një operacion plastika? Operacion, 1000 euro. Me që t'kam mik, vetëm për ty 1000 euro, për zotin. O, shuqyur, po, në klientët edhe nga hoteli. Me që m'ke mik, do ma bësh pa para. Qa miku t'kam unë ty, më? Kotë fare, u tha njofë ta t'kam mik, thot. Dikëra në e se s'njo fare. Jo, jo, u po të ma bëj pa para. Të, nuk të them që të ma bësh fale, sa kupto? Po si, të ta bëjmë, lele? Po ta bëjmë kshu, me shkëmbim, me klering, a kupto? Sa unë jam arangoz. Shumë mirë. Ti më bën hundën, unë të bëj ty një bibliotekë, a kupto? Po që du bibliotekën, unë më lale të bëj bibliotekë, thot. Ako më kone bibliotekës. Po si ma që do bibliotekën? Po që du më, s'kam që du. Po nuk e do të një vënd aty ku të studiosh teknikat e rejat, këtyre operacioneve plastike. E, lale, kam marru punën, jam specializu nga YouTube-i. S'kam nevoj për bibliotekë. Po mirë, të të bëj vlaj ty një derë sa hunda. Derë sa hunda? E. Që du në derë sa hunda më për derë miu do mbosh që mua, po derë njëri ju. Po jo, mo. O, doktor. O, doktor. Po jo sa... Po jo sa hunda si për maso, sa vlera e hundës që do bësh ti. A, shumë mirë, mirë. Po, qiko, derën fakt e kam unë, po për zotë më duhet, që më duhet mua? Më duhet një bufe. Se ka mami akoma të bufen që në kone e verit. Ua, po ja, ta do vlaj. Që bëheshin po gradet, sa tere. Ua, po si e do bufen, më thuaj, si e do. E do këshu me melamina, po me dru original. Po, si e do. Ti me qa materiali e do hunu, për qemu? Po, me më të mirë, që keni. Po sigurisht pra dhe unë bufen me më të mirë në duze. Shumë mirë. Për qatë, apo jo? Me dru original. Shumë mirë. Shumë bufen. Tani, ato kanatat. Ato kanatat që hapen e mbyllën, si i do me mentesha normale, apo i do nga ato me thakum, që mbyllën kshu avash. Që... Nga ato që thithën kshu? E... Nga ato që thithën i do... Okej... Okay, që po... t'i iki truri mamit fare... Po, po, po... Doktor, janë një qikë shtrejnëta ato, a kupto? Po mime dhe unë hunda jote e shtrejnëta, që nuk është... E, se ke dhe qikë... Misht... Huj... Qa thua? Pi, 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 pi. A bëhet, doktor, a mam? Bo, misht nga Siria, misht nga Turqia... Vetë misht huj ke lane. Doktor, ha? Me mentesha me vakum, bra, baroj. Shumë bukur, tani, fare. Më thuaj, qëfar në gjyre e do ti këtë? Ja, në gjyre në hundë sate, pak a shumë. Gjyre në hundë? Se, e di si më shkon me perdet, fix fare. Ja, ti bëj një foto, ta kem për monster. Se, ja. A, bravo. Se nuk da kem më këtë hundë, doktor. Da kem që piskatorja, do bëjt vetën. Shumë mirë, tani, ja, doktor, ja ku mbaruan punë të dy, tani më thuaj, sa metra e do këtë bufen? Po bufeja është aty 2 metra të perdje, 5 metra, diku te 5 metra këtu. 5 metra? Po, 5, po që kam faqa muri komplet të burr. O doktor. A. Po tani 1 metër me dru original është 500 euro. Të vetë bufeja 2500 euro. E po tash çfarë thot vllai? Po hunda 1000 euro bën. E po tash çfarë thot vllai? Dëgjoj. Do të bëj vllai vetëm 2 metra bufe, mirë? Po, jo, po, jo, po, 20 cm bufe. Që, unë du 5 metra më vla, që kam venin, unë të kom pozohet fix aty. Të nash duket ajo, karakatina kosën verit se vdicëm. Po doktor, ha? Po tani për 3 cm unë nuk të bëj do 3 metra bufe unë, a kupton? Jo, 5 metra, 5 metra bufe. Po 3 metra janë shtese, dy ti bëju. Po si do ja bëjsh tash, që thot vlaj? Po si do ja bëjmë, hëmë thuaj. Që thot vlaj? Po tani... Si do ja bëjmë, shiko, e bëjmë shuna, 1500 euro. 1500 euro, ha? I mbjellim flokët babës ta dhe bëjmë kaqurels, si thu? Po baba i ka flokë. Ka flokë baba, e po mirë. Vjerin. Ta bëj vjerin, ka flokë vjeri. Jo, vjeri është qeros. Po shumë bukur pra, vjeri ka qurelës edhe dele rrugës me vjerë ka qurelës. Po jo, o doktor, jo, qa vjeri ka qurelës? Do arxoj unë 1500 euro për vjerin, unë 1500 euro si kam arxoj për nusën e. Po mi më shumë bukur, thilë nusën edhe i bëjmë qatë dush. Mire keti, ore, sa vete kjo zmadhimi gjoksit, o doktor? Zmadhimi gjoksit është që kështë shtrejnë për zotin. Është 3000 euro. A do ma bësh për 1500? Po, më bëhet. Direkt ta bëjmë vlaj. Po vetëm se do bëjmë vetëm të majtin. Po jo, do si e vetëm të majtin. Mua do të dy, jo vetëm të majtin. E po të është 1500 euro, vetëm njoni mund të bëjnë, lele.
Jo, doktor, tani, si do ja bëjmë? Po, si do ja bëjmë? Po, pësuaj ti, o si t'ja bëjmë, se nuk ta rrugulloj, a kupton? Merem i vesh, po s'kam unë 1500 euro të ti japë t'ju kesh. Po jo, më vla, nuk ta bëjmë, da që i kani nga jardë. Po jo, më se do e zgjidit. Po jo, më, do të bëjmë, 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 do të